kur e than humbi dorën pas një aksidenti në vendin e punës, a i humbi edhe punën njëkohësisht. Gruaja e tij duke nënvlerësuar se si do ta testonte fati, e nxori jashtë shtëpisë bashkë me djalin e tyre të vogël. Dy vjet më vonë ai e gjeti veten duke u lutur për shëndetin e tij. Ethan ishte një burr i respektuar 30 vjeçar, simpatik dhe besnik ndaj gruas së tij të ndjer, Emily, e cila kishte vdekur një vit më parë për shkak të një sëmundje të rëndë. Ai besonte se askush nuk mund të zinte vendin e Emilit dhe nuk pranoi të kërkoj përsëri dashurinë, duke menduar se do të duhej një jetë për të gjetur një grua kaq të sjellshme e të mirë si ajo. Fundja ajo ishte dashuria e parë dhe e fundit për të në sytë e tij aso kohe. Një ditë ndërsa Ethan dhe djali i tij 2 vjeçar Ryan po ktheheshin në shtëpi nga varrezat pas përkujtimit të përvjetorit të parë të vdekjes së Emilit, ata takuan një grua të çuditshme. Zonjë, zonjush, a jeni mirë, a i vrapoj për të shpëtuar. Njën nga takat e saj të këpucave ishte ngecur në një hendek, duke i lënë gruan të turpëruar dhe e detyruar të hithte mbathjet e saj të dëmtuara. Jam në rregull, qeshi zonja ndërsa qëndronte aty, me njërën këpucë zbathur. E thani t'i erdhi keq për gruan e pafuqishme dhe i ofroi një udhëtim për në shtëpinë e saj. Gjatë rrugëtimit ajo prezantua dhe mësoi se gruaja quhej Pamela. Ajo ishte divorcuar dhe nuk ishte fëmijë. Faleminderit që u tregove i mirë me mua. Kjo do të thotë shumë, tha ai duke u skuqur, ndërsa ajo doli para shtëpisë së saj dhe përplasi derën e makinës. Ethan supozoi se ky do të ishte fundi, por pikërisht në momentin që do të largohej me djalin e tij, Pamela u shfaq pranë dritares së tij dhe i dha atij të dhënat e kontaktit. Më telefononi, tha ajo duke u skuqur. Atë mbrëmje, Ethan nuk e kishte idenë se ku do ta çonte ky takim i rastësishëm. Ai dhe Pamela filluan të takoheshin shpesh dhe asaj i pëlqente të rrinte dhe kujdese për të voglin Ryan. Madje ajo i ndihmonte për ta mbajtur atë ndërsa Ethan shkonte në punë. Ai punonte si marangos i aftë në një kompani private mobiljesh. Ethan gradualisht ra në dashuri me Pamelën, i bindur se ajo jo vetëm që do të ishte një grua e përsosur, por edhe një njerëk ideale për djalin e tij. Djali im ka nevojë për një nën dhe nuk mund të gjejë dikë më të mirë se Pamela, mendoi ai dhe i propozoi më njëherë martesë. Disa muaj më vonë, çuditërisht, ajo ra dakord me Ethan dhe Pamela u martua në një ceremoni intime. Ata shkuan në një muaj mjalti me djalin e tyre dhe jetuan ditët më të mira të jetës së tyre për 3 vite. Megjithatë, një ditë pasi festuan për vjetorin e 3 të martesës, Pamela bëri një kërkesë të çuditshme. Ajo donte të filloj një biznes dhe kishte nevojë për një investitor. Ajo nuk mund të mendonte për askën tjetër përveç Ethanit, për këtë përpjekje fundja ai ishte burri i saj. Zemër, ajo që po mendoja është pse të mos e shesim këtë shtëpi. Jam i sigurt që do të kemi një xhiro të madhe deri në fund të 2-3 mujorëve të ardhshëm dhe mund të blejmë një rezidencë më të madhe. Unë premtoj që do t'i kthej paratë e tua, i tha ajo Ethanit. Ajo besoi në të dhe më njëherë lexoi dokumentet. Ai shiti shtëpinë e tij dhe investoi në biznesin e Pamelës, më pas u zhvendos me djalin e tij në shtëpinë e saj më të vogël jashtë qytetit, pa parashikuar stuhinë që do të vinte në jetën e tyre. Gjithçka dukej perfekte deri në një ditë kur Pamela mori një telefonat nga zyra e Ethanit për një aksident. Ai shkoi me nxitim në spital ku mjekët i thanë: "Na vjen keq zonja Turner, por dora e djathtë e tij ishte plagosur rënd dhe duhej amputuar." Ethan nuk mund të bënte më një jetë normale ose të shkonte në punë. Megjithse përdori një dorë protetike, ai humbi punën dhe qëndronte në shtëpi gjatë gjithë kohës. Shumica e kompanive nuk donin një gjysmë njeriu në punë dhe kjo ishte edhe më e dhimbshme për Ethanin që ishte mësuar gjithmonë të punoj. E nga ana tjetër, kjo gjë e frustroi edhe Pamelën, ajo tani kishte një burr jo funksional në shtëpi. Ajo qëndroi e heshtur dhe u përshtat për 3 muajt e parë pas incidentit. Megjithatë, ajo nuk mund të duronte më të shihte Ethanin të papunë. "Unë duhet të gatuaj, pastroj dhe kujdesem për fëmijën tënd të pesditshëm," argumentoi ajo një ditë. "Dhe pastaj, unë duhet të sill para në këtë shtëpi. A jam unë burri apo ti je burri kësaj shtëpie? Pse nuk gjen një punë shpejt në vend që të rrish në divan si një idiot dembel?" Fjalet e Pamelës e goditën Ethanin. Ai kur nuk e priste që ai do të thoshte këtë dhe argumentoi. "Por ti më premtove se do t'i kthej para që të dhash, atë kujtohet. Unë e shita shtëpinë time për ty. Jam i sigurt se do të jem në gjendje të filloj diçka të re sapo të marr paratë e mia. Apo ke harruar se çfarë the?" Kjo e çmendi Pamelën. 2 ditë më vonë, Ethan u kthye në shtëpinë nga kisha me djalin e tij 5 vjeçar Ryan dhe pasientët e tyre të hedhura jashtë.
Valigjet shtriheshin në tokë dhe shtëpia ishte mbyllur. Ai mësoi se Pamela i kishte dëbuar nga shtëpia e saj. Unë po jap shtëpin me qira, ti dhe djali yt meri gjera dhe ik, i tha ajo. Por Pam, ku do të shkojmë? Nuk kemi ku. Unë e shita shtëpin time për ty, të thash gjithçka që po ma kthen kështu, mbërtiti Ethan. Ajo u përgjigj, nuk më intereson. Kjo kompenzon mundimin që kalova për të ushqyer ty dhe djalin të nbudalla për 3 muaj. Harroje shtëpin dhe më harro mua. Gjeta një partner të mirë dhe dua të jem e lumtur. Miru pafshim dhe mos u kthe kur. Do t'i dërgoj letrat e divorcit së shpeti. Ethan geri pa fjalë, ai nuk kishte më fuqi të argumentoj. Mori gjëra dhe u largua me djalin e tij të vogël. Zot, ku do të shkojmë? Nuk kemi ku të shkojmë dhe askush nuk do të na ndihmojë, përtiti ai. Papai dhe djalin bëritën në stacionin lokal të metros për strehim pasi filloi të bjerë shi. Ethan e mbështolli djalin e tij me një batanie të vjetër. Ai ishte aq i pashpresë dhe i lënduar, saqë me të gjithë burrërinë që e karakterizonte, lotët rreth e tradhtuan. Ai po qante në një qoshe të stacionit pas një shpresë për ditë më të mira në jetën e tij dhe me djalin e tij në krah. Kalimtarët ndaluan dhe u çuditën, por askush nuk e pyeti asgjë derisa hyri një grua e moshuar kurioze. Djali i ri, çfarë po ndodh? Pse po qan? Unë punoj në banak dhe të shikoj prej kohësh. Ti dukesh i shqetësuar. A është diçka në rregull? Pyeti ajo. Ajo e çoi në dhomën e saj dhe i dha atij dhe Rajanit një pije të ngrohtë. I ngushëlluar nga mirësia e saj, Ethan i tha gruas Doris gjithçka rreth situatës së tij. Nuk ishte faji im, kam humbur aftësinë time për të punuar pas aksidentit. Dihem si një humbës në jetë, nuk e di se si do të arris djalin tim, tha ai. Doris i fshiu lotët dhe dha disa fjalë të mira që i lehtësuan zemrën dhe motivuan të mos dorëzohej kur. Bir, talenti i vërtet nuk mbështetet në duart apo këmbët e dikujt për të qenë i suksesshëm. Vendosmëria dhe një zemër për të arritur janë gjithçka që ju nevojitet për të arritur në jetë. Mos u dorëzoni ende sepse ka shumë punë. Ju keni një të ardhme të tërë që shikon pas teje. Si mund të heqësh dorë kaq lehtë? Çohu dhe lufto përsëri. Unë do të të ndihmoj. Doris prezantoi Ethanin me djalin e saj Michael, i cili drejtonte një kompani mobiljesh në një qytet fqinj. Ai mësoi për aftësitë unike të Ethanit në zdrukthari dhe e punësoi atë si menaxher. Ethan dhe Ryan u zhvendosën në lagjet e stafit të kompanisë. Ethanit ju deshën 2 vite për kushtim të patundur ndaj punës së tij që të ngrihej sërish në këmbë, derisa vajza e Doris kujdese për djalin e tij derisa ai ishte në punë. Ai shpejt u ngri dhe u pasurua dhe mund të përballonte gjithçka që dikur mendonte se ishte larg mundësive të tij për shkak të paaftësisë së tij. Ethan dhe Ryan u transferuan në shtëpinë e tyre të re, të madhe dhe jetuan ditët më të mira të jetës së tyre. Ata e haruan Pamelën dhe nuk e kishin idenë se çfarë po bënte, derisa ajo arriti në pragun e tyre një ditë. Çfarë po bën këtu dhe pse ke ardhur? Ethan u zemërua me Pamelën kur ajo papritur trokiti në derën e tij duke iu lutur për ndihmën e tij. Doli se i dashuri i saj i ri e kishte tradhtuar dhe mashtruar. Ai mori të gjitha paratë mia dhe iku. Unë shita shtëpinë time pasi më premtoi se do të më ndihmoi të zgjeroja biznesin tim, por i humba të dyja. Nuk kam ku të shkoj. Pastaj mora vesh për ty. Kam nevojë për ndihmën tënde, qau ajo, duke rënë në gjunjë. Ethan u mendua thënë dhe tha: "Shiko, gjithçka që mund të bëj është të marr me qira një dhomë hoteli dhe ndoshta të punsoj një avokat, por nuk mund të bëj asgjë tjetër. Mund të largohesh tani dhe të më takosh nesër në zyrën time, edhe pse nuk e meriton pas asaj që bëre. Edhe pse më lën në pozicionin më të keq në jetë. Sërish unë i gjej kurajo dhe nuk të lë në rrugë, ashtu si më le ti." Ky është dallimi midis ne dyve, por as mos të shkoj ndërmend që kjo do të thotë që do të ribashkohemi apo që ta kam falur. Ethan mbylli derën në fytyrën e Pamelës e zgënjyer. Ajo qëndroi aty duke qarë dhe duke përplasur derën e tij për ta lërë të hyjë, por ai nuk pranoi. Ethan ishte i vendosur të mos i besojë më asaj për të ruajtur paqen dhe lumturinë sapo gjetur në jetën e tij. Ai pasi gjeti një avokat dhe i pagoi hotelin, nuk e takoi më kur gruan. A i dhe Raja nuk u kthyen kur në të kaluarën e tyre dhe nuk ishin të bënin më me Pamela. Miq, çfarë mendoni për këtë histori? Çfarë do të bënit ju po të ishit në vend të Ethanit? Do ta kishit falur apo nuk do të paguani as hotelin e as gjë? Na thoni në komente dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin ton për të ndjeparë më shumë video të tjera.